Nga zemra ju uroj gjithë besimtarëve myslimanë, gjithë vëllezërve dhe motrave, gëzuar ditën e Fitër Bajramit, festën e madhe të shpresës e të besimit. Në veçanti, uroj agjerusit që kanë mbyllur një muaj sakrifice dhe sprovash, Zot ju apranoft adhurimin dhe agjerimin, Zot ju apranoft lutjet, i bekatoft ata, familjet e tyre dhe shqiptarët, ku do ku janë, Zot i bekoft Shqiprin. Zuar për shumë djetë.